Ha, ha, a kjo është jeta, plako. Ha, ha, je, plako. Je është unë rri dhe po mendoj se ca momente të vështira kalova dhe do kaloj. Se kjo jetë kështu e pasë edhe duhet ta respektoj, se s'kam tjetër gjë që të bëj. Jeta të bëka që të vuash, por edhe që të luash, të luash me armikun dhe ta zgjosh armikun. Unë dua të luaj, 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 gjë ku armikun ta bëj të vuaj. Gjesa ta rrëzoj dhe falje të më kërkoj, se kjo është jeta ime që dua të ribëj dhe dua të më respektoj, se përndryshe dëmtoj, kafën ua shkatroj. Se sot po e mësoj se ca lavdiresh po shikoj, dhe unë këtë këngë që po këtoj lavdirat i sfidoj, ide me gisht në gojë se nona t'ua palloj. Fillum të uzo me ca ushqima që s'kishin fe dhe na bonin si trio, se isha jetu për nesh, isha jetu për hakmarrje, sepse dua të jemi lumtur dhe jema të e lexojnë të varë, dhe me gishtin e mesit lart i respektoj sa herë u knoj, dhe ato të më shikojnë për s'kan ç'a të bëjnë. Ha ha, je, refreni sa filloi dhe ndeshja mbaroi dhe unë me gishtin e mesit lart ua tregoj dhe i lavdëroj. Ku si u lavdira, ha ha, bye bye ngordhësira.